Në vijim të njoftimeve të dhëna për ngjarjen e ndodhur në Kurbin. Në përfundim veprimet parahetimore të kryera nga policia e shtetit, në bashkëpunim me prokurorinë e rrethit gjyqësor dhe prokurorinë e përgjithshme, ju informojmë se është arrestuar në kushtet e flagrancës deputeti Armando Prenga, pasi nga dërsia veprime hetimore të kryera ka rezultuar i përfshirë në këtë ngjarje. Arresti i flagrancës deputetit Prenga është kryer për veprat penale, plagosje rënd me dashje, armbajtje pa leje dhe kanose serioze për vrasje. Nga tërësia e veprimeve të para hetimore për të njëjtat akuzë bë arrestimi edhe i shtetasve Anton Lega dhe Gazmir Jushi. Në pranga janë vënë gjithashtu shtetasit Gjok Cali për veprën penale, mbajtjes pa leje të armëve të ftohta. Nikol Cali për veprën penale, mbajtje pa leje të armëve të ftohta dhe plagosje të rënd me dashje. Gjergj Cali për veprën penale, të mbajtjes pa leje të armëve të ftohta dhe plagosje të rënd me dashje. Theksojmë se vendi ngjarjes ku ka ndodhur konflikti mes personave të arrestuar dhe shoqëruar në polici, ndodhet jashtë ambientit të komisariatit të policisë Kurbin. Vendi ngjarjes është i administruar me prova shkencore, përfshirë materiale filmike dhe fotografike të referuara në prokurori. Policia lokale dhe më pas strukturat e tjera të policisë shtetit vepruan menjëherë me marrjen e njoftimit konform procedurës standard, në bashkëpunim me prokurorinë e Kurbinit dhe prokurorinë e përgjithshme, për të quar për para drejtësisë të gjithë personat e përfshirë në këtë ngjarje. Aktualisht vjon ekzaminimi shkencor më specializuar i provave të gjetura në ngjarje apo i kontrolleve në banesë, në ndjekjen dhe drejtimin e drejtërisë përgjithshme të policisë së shtetit dhe të prokurorisë së përgjithshme. Policia e shtetit siguron qytetarët se do të vazhdojë të kryejë me profesionalizëm dhe përkushtim detyrën, duke garantuar se askush, pavarësisht statusit, nuk është i paprekshëm për ballë ligjit. Zotë Nikola, në një pyetje që ka kohë nga një 24, për tonë që zotë Armando Prenga të zotë për plagosje me dashi, këtë person ka plagosur dhe me qëfar mjeri ka plagosur? Nga veprimet e kryera deri tani, mendohet që ka plagosur me qyt pistolete shtetasi Gjok Cali. Po, për a ka qëlluar me armë zjarri shtetasi Armando? Nga veprimet e deri tanishme nuk është të konfirmuar nëse ka qëlluar apo jo, pasi provat shkencore po ekzaminohen laborator dhe presin përgjigjen e tyre. Profesor Arsen Rusta nga televizioni në aeroport, unë kishe dy pyetje. Po praktikisht për tjera, pas e kemi informacion për një konflikt në mes të dy familjeve dhe për një anë të parë, dhe pyetja e dytë është një akuzë zyrtare për mbajtjen pa leje, por në përmjet avokatit të tij, Armando Prenga sot ka vendosur në dispozicion një leje. Bëhet fjalë që ka përdorur armën me leje nga parlamenti, në stacionin e deputetit apo ka përdorur një armë të dytë? Në lidhjen me konfliktin mes dy familjeve, në deri tani në Komisariatin e Policisë Kurbin nuk është administruar asnjë lloj kallëzimi penal. Ndërsa për sa i përket armbajtjes pa leje, provat shkencore balistike që janë sekuestruar nga ngjarja janë dërguar në laborator, pasi të kryen ekzaminimet mund të përcaktohet nëse është arma e tij që dispono me leje ose është armë tjetër pa leje. Kur shkoni për pamje filmike, është e vërtetuar momenti kur godet në qytet pistolete shtetasi Armando Prenga? Jo, në mënyrë absolute, pa infirmire tek konflikti, tek komisarat e bën fjallë, jo tek konflikti që ka filluar të lokal. Faleminderit. Faleminderit.